9 festivalit në barë kontar, teatrë shqiptarë mësiu, kemi ardhë për të ndjekë komedin nga regjisori Kushtrim Bekteshi. Me trupën e teatrit të Gostivarit, po shfaqja e natës e sot me quhet Ves Ves, dhe është nga autori francez Laurent Baffi. Shpresoj që do të kënaqemi së bashku, po të ndjekim shfaqjen, do të kemi edhe intervista me aktorët, ndjekim bashku. Se cila shkallë me një lartësi rreth 22 ose 23 cm parafërsisht dhe e ngjita gjithë këtë për 23 sekonda e 73 qintat. E shiko? Do një dhe. E, një kesh për faqë mësë Allah kesh pak më parë, e dhja. Jo, jo, mosu, në një kam në vartë. Jo, në të një parafërsisht. Në thash pas i kam në vartë. Prit, je 50 vjeqë. Po. Në the si kjo histori ka njësë në moshën 11 vjeqare. Ashtu është. Pra, u bërë 39 vjetë që vuan nga këtë gjërë, dhe asë njësë ke qenë kërë eshtarë për të marrë vesë se e në ditë ndodhë? Shko! Përshëndetje, Berati. Përshëndetje, Nita, mirë, si e një, falem dhe në që këni arë. Mirë, falem dhe i mirë se ju gjetëm. Me zi ku presi me pa komedinë sot me. Në trego pak si është luash një komedinë nga regjisori Kushtrim Bekteshi. Realisht, komedia është e autorit Laurent Baffi, është një shfaqe, është një tekst frances, a për ndryshe të punosh me kushtrimin një prej përvojave më të mira që ka kom pas me regjizor. Apo? Super regjizor, shumë, shumë. Sa do është të bëni prova për këtë shfaqe për premierën, kër e keni pas premierën, do me thamë? Nëse nuk gaboj, kemi punu dikundi të 20 ose 25 ditë, ti qka kështu. Okej, jo dhe shumë gjatë? Jo dhe shumë gjatë, jo dhe shumë gjatë, ka shku letë, regjizori i mirë, mendoj se procesi ka shku letë. Na trego pak rolin tëndë në këtë shfaqe. Rolin tim, mendoj se do ta shihni, janë disa personazhe që kanë krejt kam vese të ndryshme, mendoj se krejt kam bëhë një personazh të mirë, kështu që dhe ngele vetëm ta shofim. Dhe si është ndjenja, e kemi bëprova në skenën e teatrit të Shqiptarë? Realisht ne kemi punu njëherë, kemi pas një drejtëris të kësaj shfaqe, vitin e kaluar nëse nuk gaboj, kështu që kemi punu edhe shfaqe tjera, kështu që e kemi si shtëpi, nuk është ndonjë një ndryshim i madh. 20 milionë! Po, 30 milionë! Sinqerisht, s'ja kam fare, apo. Po të mendoj se duhet t'jenë shumë. Shumë, Fred, për të është barbare. Po të marrë 6 milion s'ka marruzurit për mililitër, dhe të bëjtë se shdo të derdi luhatë nga 2 deri 5 mililitër, në bëhe rrët 120 deri 300 milion s'ka marruzurit shto herë. A nuk duke të se bëjmë pati genocidë në shto derdi. E ti ti se të pastrosh si që ka është, ti ta shumë së mundi? Vërte? O, që i fërë mërë e që ka? Po, takimi. Po të doktori më janë takimi që vazaktore ti. Po kështu, Ramua veti për ty e ky doktori thot se edhe ti ke vezvese. Bile është vezvese më e keqe se e imja. Po, e gjuhet të... Gjuhet vezvese e ritualit pastrimit. Emër shkencor... Gjit të la pastrim. Po, mirë moj... Mirë, e thot doktori, nuk e themu. Këtu kam edhe kujtimin edhe Ajshën të cilat gjithashtu do të performojnë sot në këtë shfaqje. Mirë mbrëma dhe mirë se erdhët në teatrin e Shkupit. Mirë mbrëma, faleminderit. Si po ndiheni të performoni në këtë festival mbar kombëtar, që e bëm një bashkim kombëtar? Pikë së pari, mendoj se është një... Më knaqet zemra për këtë bashkim kombëtar që ka ndodhë. Normalisht se jam emocionume. Shpresoj gjithë shka të shkoj mirë si duhet. Jurojmë mjetë gjatësi festivalit, pa tjetër, shtohen. Prova keni bërë shumë, si kanë shku provat për këtë shfaqje? Po, kena bërë dhe prova dhe dy repriza para se të lujmë sonë të këtu. Besoj që e kena shfaqje në dorë dhe besojmë që sonë të publiku të të knaqet. Sigurisht, na trego pak cilin rol do të keni nësat? Unë kam rolin e bardes, një personazh i cila është me veset e smundjeve nga mikrobë, ka frikë nga mikrobët dhe smundjet. Një personazh që nuk prek kur gjë me dorë. Do shta dhe pandemia nga ka bë gjithve vezveta. Fix, pandemia, rolin e bardes. Të tja ishe cilin rol do të aluar sot? Unë sonte do të quhem Mari, edhe kam fiksimin e haresës, sendeve, jare sendet kallë, ose ma mirë të shihni vetë. Sigurisht të shohim, vetëm sukses i uroj dhe shihemi në basë shfaqës. Falinderit. Ju zonë nuk e dini? Ja, zonë nuk e dini. E po ma qave të ratë!
se nuke për kastile. Të lutem, mos se fajson një kuptim sepse ta thash që është smutësh. Ti mora vesh. Jo, ke 4 minuta e 5 sekonda. Doktor, a është këtu apo nuk është? Nuk e di, zonjë ndërruar, kam 13 muaj gjysmë që kam lënë takim me të, ndërko që këtu kam ditë 5 minuta. Këtë zisi s'ka problem sepse unë sot kam kohë, nuk punoj. A, ke kohë të vjerë. E tashë. Zonjë, moj zonjë. E ke atë për para? Këtu. Ha? Pa pare, po. Këtu, po po me zonjë të para. Që të tjesh, pa jam Afrodita Gjaferi, aktore e teatrit të Gostivarit. Si ndjehesh të performosh të luash faqen në teatrin e Shkupit sonte? Është një kënaqësi e madhe, sidomos se jemi në kryeqytetin tonë, domethënë në teatrin e kryeqytetit tonë dhe emocionet janë të shumta. Na trego për rolin që do ta luash sonte. Domethënë unë sonte do luaj rolin e Lilit në shfaqen Vesvese. Lili është një rol, është një vajzë e cila ka vesvese dhe të gjitha fjalit i përsërit nga dy herë. E për më tepër nuk do doja të zbuloj, kështu që publiku do shek vetë. A pritni që do të shpërbleni me një çmim në festival? Nuk e di, të them drejtën, po besoj që është kënaqësi që së pari marrim pjesë në këtë festival. Po si është të punosh me regjisorin në Kushtrim Bektashi? Do kisha thënë shumë fjalë bukra për kushtrimin, zdi nuk ka ndonjë fjalor që mund t'i mbushë. E vlerësoj shumë se si regjisor, po edhe jam kënaqur me procesin e regjisorit kushtrimit. E bashkë, bashkë. Se shikon prapë, nuk e qenë si që hape një, në gjithë që është e fjeshtë. U, sot i bashkë, më arru në qesë të shpiju, në kohë i bashkë. Zonë, zonë, të vlasë të vitë. A këtë mund e gazin e shahatë? Po nuk e di, më zotëri, zakonisht e kontrolloj shumë herë, po nuk e di. Vedem se të paralelnoj për diçka për një shmangur sënka, da? Fredi është miku ynë. Thër fjallë, pista për gjeste pajishme, por i kanë më njërë të pahuneshme. Êshtë sindroma Gjil de la Courette. Lësë kërrejnë, lësë kërrejnë, lësë kërrejnë! Unë për vete do t'jam bath dhe ne dja vashin gjashtë për e kërrejnë. Për hiqë gjë, rrisni njerë të marim vese që marrët në thot i madhi doktor Shtern.